San Nicolas. Ka bon aty pi, të shojmë. Çka do sjell kjo? Shumë bukur Kastriot Rexha në Crown of Might. Dabiçaj e kthen te Fazliu, Arkimi Fazliu të shtyllë dytë. 2-1! Kastriot Rexha! Gol, gol, gol! Shënon top sulmuesi kosovar! Golin e fitores të ashta këto! Në momentin më të mirë në pot, 87 minuta loj, sulmuesi më i mirë i shtetit ton, sulmuesi top i Superligas. Edhe njerë të shpon, se është numër një në kampionatin ton, dhe i tejnë për të realizuar vola edhe në nivele më të larta. Çfarë çmëri është kjo? Natën e mirë, portieri Kazals. Elvier, fantastik ishte pasimi, kjo asistim nga Astrid Fazliu. Këto raste nuk i të shonë, dhe thashë dhe më herët. Kastriot Rexha, pak i duhet apsirë, por të dënuar kundërshtarin. 2-1, nuk kanë betur edhe shumë minuta dhe në fondë.